On this day. Në vitin 83 para Krishtit lind Mark Antoni, gjeneral dhe politikan i njohur romak. Më 14 janar 1741 lindi Benedict Arnold, tradhtari më i famshëm i Amerikës gjatë luftës revolucionare. Më 14 janar 1938 lindi legjenda e jazzit Jack Jones, fitues i çmimit Grammy. Më 1941 lindi Faye Dunaway, aktore amerikane e filmave si Chinatown apo Bonnie and Clyde. Sot ka ditëlindjen Dan Schneider, producenti televiziv lindi më 14 janar të vitit 1966. Emily Watson ka sot ditën e lindjes, aktorja e njohur britanike lindi më 14 janar 1967. Më 14 janar 1969 lindi aktori i famshëm i Hollywoodit, Jason Bateman. 14 janar 1990, lindi Grant Gustin, aktori i ri mori famë pas pjesëmarrjes në serialin e Fox, Glee. 1990, lindi gjimnastja Kacy Catanzaro, mundëse profesioniste.